Kemi në studio të ndërruar shikues, ju pëndisht informacionin më të fundit në përmjet të fleshit ton informativ, ku Basha ka mbledhur anëtarët demokratë të Komisionit të Ligjeve, Osman Stafa, gazetari ynë ndodhet në serinë e partisë demokratike, do të na përcjellë informacionet më të fundit për ande. Osman, përshëndetje. Përshëndetje Paruca, përshëndetje Senada, atëherë Lulzim Basha, ditën e sotme kam mbledhur anëtarët e Partisë Demokratike, të cilët janë pjesë e Komisionit të Ligjeve dhe do të diskutojmë me ta draftin e fundor, pra që do dorëzohet nesër në Parlamentin Shqiptar sa i përket ndryshimeve që kërkon Partia Demokratike, pra amendamentet për vettingun në politik, për reformën zgjedhore dhe ato territoriale. Janë ndryshime të cilat janë paralajmëruar nga Partia Demokratike që në fillim të sesionit të ri parlamentar ose edhe thon ndryshe pas zgjedhjeve të 25 prillit ku Partia Demokratike akuzoi Partinë Socialiste se një nga ndikuese ndër të tjera, pra përveç vjedhjes së zgjedhjeve, masakrës zgjedhore që artikulon Partia Demokratike, ka qenë edhe ndryshimet kushtetuese të 30 korrikut, të cilat u bën me opozitën e atëhershme parlamentare, dhe për këtë arsye Partia Demokratike kërkon që të zhbëhen ndryshimet e 30 korrikut dhe palët të arrin të diskutojnë, të ulen, të dialogojnë dhe të gjenë zgjidhje të tjera. Nga ana tjetër, Partia Demokratike kërkon që hartës territoriale t'i shtojë komunat, të cilat janë hequr vitin më parë, konkretisht në vitin 2014, kur Partia Socialiste votoi atëherë në parlament pa votat e Partisë Demokratike, por vetëm votat e socialistëve dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, hartën e re territoriale ku Partia Demokratike pra nuk mori pjesë. Partia Demokratike ka cilësuar se reforma territoriale është bërë vetëm për të shërbyer interesave të Partisë Socialiste dhe për ta rikthyer pra hartën territoriale vetëm në një ambar votash për Partinë Socialiste. Për këtë arsye Partia Demokratike kërkon që të zhbëhet harta territoriale dhe të kemi një tjetër hartë ku do të kërkohet edhe ashtu gjithashtu rikthimi i komunave. Komuna të po rikthehen nga Partia Demokratike ose më saktë po kërkohen që të rikthehen për arsye se sipas diskutimeve që janë bërë në Partinë Demokratike, bashkitë nuk mundet do të mbulojnë të gjitha fshatrat rurale, zonat rurale. Për këtë arsye edhe investimet në to janë shumë të pakta, për këtë arsye kërkohet që të krijohet komuna, të rikthehet komuna për arsye që të shërbejë sa dhe të jetë sa më afër qytetarëve. Këto të paka shumë janë ndryshimet që kërkohen nga Partia Demokratike, ku gjithashtu duhet të thënë që ndryshimet në reformën zgjedhore do të jenë ato më specifike dhe ku do të pritet të ketë goxha diskutime, por nga ana tjetër një pikë që Partia Demokratike e rikthen në parlament, pra e dërgon parlament, është dhe vettingu për politikanët. Një vendim i cili në vitin 2018, pra një kërkesë e Partisë Demokratike, e cila ka marrë votat kundër nga Partia Socialiste kur u votua në parlament, me arsyetimin se e gjithë kjo, pra se çfarë do bëj vettingu i politikanëve, e bën dekriminalizimi. Por nga ana tjetër, deputetët e Partisë Demokratike apo edhe juristët e saj argumentojnë se nëse dekriminalizimi ka arritur që të largojë një numër të caktuar deputetësh nga politika, të cilët kishin lidhje të ndryshme me krimin organizuar, këta persona, të cilët tashmë janë të larguar, kanë arritur që në parlament të fusin persona të tjerë të lidhur me ta, që mund të jenë familjar apo persona të sponsorizuar. Për këtë arsye Partia Demokratike kërkon që SPAK-u të hetoj deputetët pra e Shqipërisë, deputetët e Parlamentit të Shqipërisë, duke nisur që nga presidenti i Republikës deri tek kryeministri, deri tek deputetët, për të jetuar ata për kontakte të papërshtatshme që quhen me persona që vijnë nga krimi organizuar, por edhe të financave të tyre. Po, Osman, duke qenë se këto janë ndryshime kushtetuese, pra që prekin kushtetutën, dokumentin bazë të shtetit i cili është ndryshuar disa herë, njëherë në 2 vjet ndryshohet kushtetuta me diçka. Shkojmë pak më thellë në këto kërkesa të Partisë Demokratike. E para për ndryshime, zhbërjen e ndryshimeve që u bën në korrik të 2019-s. Kërkon vetëm këtë që të zhbëhen ato ndryshime dhe ku e çon kjo sistemin zgjedhor, pastaj sepse në ato ndryshime që u bën si u bën, u hoqën koalicionet, por u shtuan listat e hapura. Tani çfarë ndodh? Hiqen listat e hapura dhe rivendosen koalicionet
dhe sa e qartë është kjo, pra sa të qarta janë kërkesat konkrete të Partisë Demokratike dhe pastaj edhe diçka për reformën territoriale, por kjo s'pari. Atëherë Paruca shumë e drejtë, në fakt këto janë ndryshime kushtetuese, çka do të thotë që relacionet Partia Demokratike do i publikojë ditën e nesërme se konkretisht çfarë kërkon, duhet të thënë që informacionet pra janë të pakta në lidhje me konkretisht çfarë do ndodhë me sistemin zgjedhor, por nga ajo se çfarë un kam komunikuar me juristë Partisë Demokratike, SPAK-u apo dhe deputet, është se kërkohet që nga Partia Demokratike që të zhbëhen fillimisht ndryshimet e 30 korrikut, pra të vitit, të një viti më përpara, ku Partia Socialiste i votoi ndryshimet në formë të njëanshme, pra si pas Partisë Demokratike, duke qenë se ata nuk ishin parlament. Për këtë arsye, kjo do e qonte situatën në një gjendje fillestare, pra ku këto ndryshime do të zhbëheshin, por nga ana tjetër duhet të theksuar se një detaj është që Partia Demokratike në ndryshimet, në amendamente që ka propozuar, ose kërkon hapje të listave në 2/3 e tyre. Pra, Partia Demokratike në fakt nuk është se kërkon që pra reforma zgjedhore nëse do zhbën pra nëse do zhbëhet 30 korriku do të kthehen në gjendjen fillestare, por kërkon që ajo hapja e listave të qëndrojë pra në formën 2/3 e tyre. E qartë. Po përse përket reformës territoriale, çfarë kërkon Partia Demokratike, me sa kuptohet shtimi komunave? Do të thënë, është kjo një kërkesë thjesht për të rritur numrin e njësive të administrimit apo jo? Se quhet si duash tani komunë, bashki, e njëjta fjalë është ajo, njësi mbetet e qeverisjes vendore, kërkon që të rriten më shumë njësi vendore dhe si argumenton këto në lidhje me shërbimet që do të ofrojnë qytetarët, siç janë pastrimi i mbeturinave që ne kemi parë shumë bashkitë më dha që kanë ngecur në këto vite me pastrimin e mbeturinave, apo të tjera shërbime si mirëmbajtja e shkollave, kopshteve, edhe këtu shumë bashki duket se kanë vështirësi, pra bashkitë nuk arrin dot t'i bëjnë vetë këto gjëra. Apo është kjo vetëm një përplasje mes partive që e shohin ndarjen territoriale vetëm si çështje ndarje të votave të tyre? Në fakt, Paruca, Partia Demokratike gjithmonë sipas tyre nuk e shikon pra rikthimin e komunave si një përplasje apo një tentativë për të bërë vota, por e shikon si një mundësi që shërbimet për qytetarët të afrohen sa më afër tyre, duke qenë se çfarë do të bashki... thonë të afrohen sa më afër tyre. Atëherë, shumë qytetar të ndryshëm, po ashtu nëse mund ta themi zonave rurale, por edhe qytetit, për një angazhim të caktuar apo një kërkesë të caktuar që mund të lidhet me një dokument të caktuar, drejtohen drejt bashkive, por duke qenë se është një numër shumë i madh personash, nuk mund të marrin shërbimin atëherë kur ata duan, por mund të futen në rradhë apo edhe mund të vonohen disa ditë. Për këtë arsye Partia Demokratike të paktën kërkon që të rikthehet nocioni i komunave, cili po vetëm është... për zyrat e ka, për një zyrë pa shkon në dokumentin. Jo vetëm... Pa dyshim, jo vetëm për zyrat, por lidhet edhe me investimet. Pa çka se, si pas Partisë Demokratike, shumë fshatra janë lënë pas dore, duke qënë se investimet janë përqendruar vetëm në qytet. Dhe që se do të bëjmë një krahasim, komunat që kanë qënë të dikushme, nuk kanë realisht funksionin i njësive administrative që funksionojnë sot, duke qënë se për zgjedhjet e komunave kishim garë, e po ashtu për zgjedhjet e komunave kishte një struktur e cila ishte pozicionuar dhe përgjigjeshe atje dhe duhet të kujtojmë gjithashtu se heqja e komunave në vitin 2014 për reformën territoriale nga qeveria socialiste u bë me idenë që aty kishte shumë të punësuar të cilët merrnin rrogën pa të drejtë dhe kot është cilësuar atyre, ndërkohë që akuzat e Partisë Demokratike sipas tyre edhe të faktuara është se bashkitë sotme kanë një numër shumë të madh personash të punësuar dhe sipas tyre nuk ka qenë ky qëllimi i vërtetë i Edi Ramës në pranë momentin që ai ndryshoi reformën territoriale, por ka qenë qëllime të tjera. Çështja e votave. Okej. Okay. Faleminderit. Çështja e votave. Ishim drejt për drejt me Osman Stafon nga Selia e Partisë Demokratike. Ne vjojmë edicionin informativ. Majoranca dhe opozita janë